Protoksidi i azotit tashmë konsiderohet me ligj lënd psikotrope dhe përdorimi i saj kryesisht përmes tullumbaceve me azot nga të rritë në lokalet e natës është i palishëm. Mes kaosit të krijuar nga deputetët e opozitës në kuvend, ndryshimet ligjore të propozuara fillimisht nga ministri i Brendshëm Tauland Balla dhe të mbështetura nga ministri i Shëndetësisë, pas miratimit në komisionet parlamentare morën votën pro të deputetëve të mazhërancës edhe në seancën parlamentare. Kalojmë në votimin 9-9. Neni 1, pro, kundër, abstenimi, ratohet. Në seancë u rrëzuan amendamentet e propozuara për këtë çështje nga deputetët e Partisë së Lirisë, Erisa Xhixho, Monika Kryemadhi dhe nga Petrit Vasili. Kryetare, është e papranueshme situata e parlamentit jashtë kësaj sale. Është e papranueshme. Atëherë vijojmë me amendamentin. Atëherë, hidhet në vot amendamenti, hapet në votim, 74 kundër, asnjë pro, asnjë abstenim, amendamenti nuk miratohet. Përdorimi i drogës me tullumbace u kthye në shqetësim serioz disa muaj më parë, kur përmes një investigimi të Report TV u zbulua se tregtoi lirshëm në lokalet e natës, si të ishte një produkt i shëndetshëm.